Ka dhe nga këto femra që del me ty në takim dhe thotë që shiko se kam një problem ekonomik, thotë nuk kam disa lekë për të paguar qerancët. Kam mundësi të paguash qerancët dhe rregullohemi pas disa ditësh. Mos ja fut kot, e ke seriozisht? Kam rast konkret. Dhe ajo të kërkon lekët e qerat, po me sa shumë mund ta ketë bërë ajo këtë pjesë. Në takimin e parë? Në momentin ku ajo nuk njeh fare, në momentin ku ajo nuk njeh fare dhe bën këtë pyetje, jo këtë pyetje, se ajo s'është as pyetje. Ajo është gjë retorike që ajo kërkon me ngulm. Domethënë ajo mbase është edhe japi çdo gjë. Unë për këtë lloj femra shumë flas. Me çfarë gocash dilni ju më vlla? Ku i njihni, ku i takoni ju këto goca? Më për zotin, ku dilni dhe i takoni këto lloje gocash që ju thon juve në takim të parë, dua të më paguash qiran. Domethënë ku i gjeni ju këto? Këto lloj gocash i gjen, nuk e di, a ka goca ndryshe nga këto do të thoja. Se 90% e gocave Jo Mario. 90% e gocave. Po jo mor bursi, sa përqind? 90 të gjesh një gocë që punon, që edhe atë drekën, edhe atë darkën e paguan vetë, është thjesht. Po jo, mor bursi, që ka 90% e gocave se juve i fusni gjithë në një Unë jam dakord që janë shtuar goxha vajzat që kërkojnë lekë dhe gjëra, po jo 90%. Po jo, mor. Janë shumë në masë. Okej, një pyetje. Çfarë i thua ti në momentin që kjo të thot këtë gjën e qeras që ti e paske mësuar si hile, ti themi që Në momentin që ajo thot këtë gjë, unë i heq vizën direkt. Domethënë unë jam edhe shumë i keq në fjalor me thënë drejt. I them që ti shege i stop eskorte, çon nga tavolina. Më ka rastis që e kam pas makinë, e kam lënë mes rrugës. Edhe i kam mbyll derën, e kam lënë aty. Mbase s'ka pas lekë të paguaj taksi, po who cares. Unë jam Megli dhe çfarë po bëni nëse nuk keni bërë akoma subscribe në Andale AL dhe të qeshni me ne se fundja për ju e bëjmë, a kupton? Kemi edhe punë tjera.